që jemi ne. Dhe nisim pikërisht së bashku për të të marrë kështu koment për ato pikat e nxehta dhe të reja që u vun re dje të paktën në këtë raportim edhe në kuadër të një periudhe shumë të nxehtë qoftë me zhvillimet që vijnë nga SPAK-u drejt zyrtarëve të lartë, po nga ana tjetër edhe për aktorët e krimit organizuar. Në fakt, nuk ishin gjëra që s'ishin thënë, pasi kemi pasur edhe një raportim tjetër në kështetën e lartë të prokurorisë, në lidhje me ato çfarë paraqiti ditën e djeshme, por atë theksi u vu sërisht, sidomos tek ngjarjet e fundit dhe tek hetimet e fundit, ku ai e ka i përsëritur edhe një herë atë faktin që shumë efekt, shumë punonjës policie të nivelit lartë, që e paraqitet si ulërice, bashkëpunojnë me elementet kriminal, madje shumë prej tyre i ishin në dijeni të vrasjeve që ata do kryeshin, pra dhe këtu ka shkuar. Ndërkohë që nuk përbënte më problem, ndërsa deri dje kemi pas problem bashkëpunimin ose në lidhje me trafiku, në rastin konkret e dosja që u zbërthye dhe në falë dhe të komunikimeve Sky dhe Enkro që kanë ardhur, ata madje ishin dhe pjesë dhe në ngjarje kriminale, si që ishte rasti i vrasjeve. Pra kjo ishte ajo që u evidentua, që është thonë dhe më herët, por ditën e djeshme u mshua më fort dhe faktit që doli dhe një dosje dhe kishte element, sërisht element efektiv policie, me gjithse dy për e tyre, me gjithse është palë në kërkim, nuk janë kapur ende, qka do të thotë që me gjithse aty nuk u pohua që ka dekonspirim, për fakti që ata nuk janë arrestuar dhe ndërko që kanë qënë në detyrë deri një ditë më përpara, të regon të ka hi e dyshime për dekonspirim. Për dekonspirim. Së një mëraj, ju si e pa, duha në fakt të ashpërndaj pak bisedën për të kuptuar nështë,